Unë nuk kam dyshim që Kryeministri i Republikës së Shqipërisë, zotëri Edi Rama, beson që propozimi i tij, i draft statutit është i mirë, dhe duke qenë kështu, atëherë krejt çfarë unë propozoj, është që Kryeministri Edi Rama këtë draft statut për pakisat kombëtare, t'ja prezentoj presidentit të Serbisë, Aleksandar Vučić, më së largu në takimin e radhës të balkonit të hapur për shqiptarët në Preshev, Medvegje dhe Bujanos. Pra, pa dyshim që Kryeministri Rama beson që kjo është një model i duhur, model i mirë, atëherë do të duhej që këtë t'ja bënte si propozim presidentit të Serbisë për shqiptarët në Preshev, Medvegje dhe Bujanos, aq më tepër që neni 8.1 e Kushtetutës Republikës së Shqipërisë thot që Republika e Shqipërisë mbron të drejtat kombëtare të popullit shqiptar që jeton jashtë kufive të saj. Pra propozimi im është që duke besuar në atë që beson Kryeministri Edi Rama që modeli i tij është i mirë dhe i duhur, në vend se ti propozohet për serbët në Kosovë, në Parisin, Berlin, t'ja propozoj Beogradit për shqiptarët në Serbi. Unë i besoj Kryeministri Rama që ai beson se ai model është i mirë për pakisat kombëtare. Por edhe duke u bazuar në Kushtetutën e Republikës Shqipërisë, neni 8.1, por edhe në kontekstin politik në të cilën ndodhemi, unë vetëm po tregoj ku është adresa dhe cila du të jetë kërkesa për këtë model. Pra, adresa Beogradi, kërkesa për shqiptarët në Preshev, Medvegje dhe Bujanos. Unë nuk e di atë draft statut, nuk e kam lexuar, por unë i besoj Kryeministrit Rama që ai beson se ai është i mirë edhe i duhur. Jemi në kontakt të vazhdueshëm për shkak se natyrisht e kemi edhe nesër takimin e përbashkët të dy qeverive, ku na presin marrëveshje të reja edhe lajme të tjera të mira për qytetarët në të dy anët e kufirit për popujt tonë për kombin tonë në përgjithësi.